Sipas meje. Përshëndetje dëgjues të Radio 1. Jemi në emisionin Sipas meje. Nga një dëgjuese jon, me emrin Silvana, na është kërkuar të flasim për duanin, përdorimin e tij në shkolla apo kontrollin mbi të. Në fakt kërkesën e Silvanës mund ta plotësoj edhe pa shpletuar asnjë të dhënë. Pse do thoni ju? Sepse kam qenë vetë një duanpirës i rregullt, madje duanpirës i rënd siç quhet, prej së paku 20 vitesh. E kam lënë. Dhe e them që në krye të herës se është një nga gjërat më të mira dhe më të zgjuara që kam bërë në jetë. E ndjej përditë se mushkrit, muskuj, gjaku, truri, çdo gjë, çdo organi im më falenderon për këtë vendim. Por sigurisht që problemi ynë më i madh, dhe jo vetëm yni, nuk është t'i mbushësh mendjen një duanpirësi të rregullt që të lër cigaren, sepse i bën keq. Ai tashmë e di këtë. Por si t'i bësh të rinjt të mos e mësojnë, të mos e fillojnë, të mos bëhen të varur prej saj. Si duhet luftuar? Sepse është e domosdoshme të luftohet. Çdo vit në botë vdesin 6 milion njerëz për shkak të duanit. 6 milion. Sa nga këta janë shqiptar? Ne nuk kemi një numër të saktë, sepse janë me mira njerëz që humbasin jetën për shkak të duanit, por që i vishet një sëmundje tjetër. Nuk duhet të harrojmë infarktet në moshat e reja vijnë nga duani. Iktuset po ashtu. Disa sëmundje gjaku, insuficiencë renale, sëmundjet e pafund të mushkrive etj. Po të flasësh me doktor për rreziqet e duanit, nuk të zë me gjumi dhe çdo këmbë cigare në dorë do e shohësh pastaj si terrorist. Ndaj nuk po i numërojmë gjithë sëmundjet që shkakton pirja e duanit. Të mos harrojmë dhe dëmtimin që shkakton edhe te gratë shazana. Po sipas meje, në vendin ton, rreziqet e duanit, e nderuar dëgjuese, janë 2 fish, për të mos thënë 3 fish. Sërish do i drejtojmë kujtesës sime prej duanpirësit të rënd. Shqipëria nuk importon dhe as nuk konsumon cigare. Paketa pra të mira po i quaj. Pra ai që quhet duan i mirë, në thonjza e kam të, gati nuk ekziston në vendin ton. Dhe kjo prej 30 vjetësh. Ha sot nuk ekziston. Paketat me cigare që shiten në Shqipëri janë kategoria e fundit, nuk janë as e treta. Janë e fundit fare. Unë nuk e di se ku dhe si prodhohen, por brenda atyre, vetë unë kam gjetur shkopinj, plasmas, copa dhe pjesë materialesh të ndryshme. Shpesher vijnë një erë e rënd, ka një shije të tmerrshme dhe e bëjnë cigaren 4 herë më shumë vrasëse. Bëni thjesht një provë, merrni nga një cigare, nga paketa të ndryshme dhe hidhini në një gotë me ujë. Do ta shihni vetë përfundimin. Ua propozoj këtë të rinjve që e pinë cigaren. Më shumë atyre që nuk e kanë filluar akoma dhe kanë qef ta fillojnë. Në fakt me ta dhe për ta duhet të bëhet edhe betejë më e madhe, që të mos e nisin konsumin e cigares. Nuk po e quaj ves. Sepse sipas meje një betejë e tillë është e kohë të bëhet për ata që kanë vite që e pinë. Le të themi disa të vërteta. Cigaria për djemt jep një pamje më të rritur, më burrore, më të rejse. Pak më vonë në mosh, cigaria, sidomos në disa pjesë të ditës, jep një ndjenjë kënaqësie. Në periudha i dhërimi jep ndjenjën e empirjes së dhimbjes. Nëse vini re me kujdes, të gjithë ata që kanë problemin apo një lloj fatkeqësie e thithin mjaft thellë dhe fort duanin, e tjerë të tilla. Por miqtë e mi, e gjitha kjo që sapo përshkrova, që duanxhin quajnë të mirën e konsumit të duanit, atë që e quajnë shok, ndodh vetëm në cigaren e parë, maksimumi deri tek e dyta. Kaq. Çdo cigare tjetër më pas, duke u treguar tolerant dhe ta quajmë cigaren e parë neutral, pra çdo tjetër e pirë më pas, është një plag që i hapin vetes edhe të ardhmes. Por nuk e kuptojmë. Në të ri nuk e kuptojmë. Dhe më pas nuk mundemi të shkëputemi, deri në momentin kur vjen një burr i panjohur me bluzë të bardhë dhe me një grafin dorë dhe të thotë 2-3 fjali, mes të cilave urgjent duhet të lësh duanin. Por a mund të ketë ndonjë të ri, ndonjë 18 vjeçar që mund të trembet nga kjo që sapo tham? Apo nga fotografitë në paketa që tregojnë sëmundjet e duanxhinëve? Apo të tremben nga fjalët që shkruhen se duani shkakton kancer e impotencë? E themi sigurt se shumica e të rinjve tallen me këto. Unë vetë kështu kam bërë. Madje bëjnë shaka edhe kur i blejnë paketat. Sepse të rinjt, siç e dim, nuk i trembe ardhmja, nuk i tremb vdekja, nuk i tremb sëmundja. Pra një 18 vjeçar nuk mund ta trembësh duke i treguar se pas disa vitesh ai rrezikon të sëmuret me kancer. Po si atëherë? Sipas meje duhet drejtuar pikërisht atyre gjërave që interesojnë të rinjve të asaj moshe. Unë për shembull nuk kam parë në ndonjë paketë të shkruhet: mos pini cigare sepse vajzave u vjen në veri. Sipas meje, këto lloj sloganesh kanë më shumë efekt tek të rinjt se sa ajo që thot duhani shkakton kancer dhe impotencë. Ridëgjojemi për pak.
sipas meje. E njoh fuqinë e fjalës, e njoh fuqinë e thirrjes. Nuk është ajo që lozhen e ngre në duar trokitje. Nga fjala si soj shpërthejnë dhe qivuret, e nisin tura vrapin mbi 4 këmbët e drurit. Ndodh që i flakin fjalët pa i shtypur, pa i botuar. Ato prap se prap vrapojnë frelëshuar. E shekujt po gjëmojnë, rëshqanthi trenat vinë, që poezis duart me kallo t'ja lëpin. E njoh fuqinë e fjalës, të duket gjë e pakt, si lulja gjatë vallëzimit, që ti e shkel me tak. Mirë po njeriu ka shpirt, ka gojë dhe asht. Sipas meje. U rikthyem në emisionin Sipas meje këtu në Radio 1. Po flasim sot si mund ta luftojmë përdorimin e duhanit nga të rinjt, pas kërkesës së dëgjuese Soni Silvana. Ka plot thënie të bukura për duhanin. Ka thënie të forta, madje. Ka njerëz që janë shprehur se nuk do ta linin kur duhanin, si shkrimtarja dhe gazetarja italiane Oriana Fallaci. Sa për histori, Oriana vojti 10 vjet nga kanceri mushkrive përpara se të ndajë nga jeta. Fajtori ishte duhani. Apo Mark Twaini, që thoshte se të linte duhanin ishte gjëja më e lehtë, edhe ai e kishte lënë me mira erë. Pikërisht e kjo thënie Mark Twainit është edhe hileja, edhe forca e duhanit. Ai krijon varësi, të fortë madje. Dhe nëse krijon varësi, teorikisht duhet të hyjë tek drograt. Pra kemi të bëjmë me një drogë. Pikërisht kjo është arsyeja që pasi kollitemi fort në mbrëmje, pasi fyti na thahet nga pirja e duhanit, pasi bezdisim të tjerët me gjithë ato karakteristikat e duhanpirësit, pasi shohim në pasqyrën e tualetit dhëmbët e zverdhur, pasi vërejmë gishtat po ashtu të zverdhur dhe duart e plakura e që dridhen, në moshë të re kjo. Pra pasi i shohim të gjitha këto dhe na kujtohet edhe mosha, pikërisht, vendosim në darkë që prej ditës së nesërme nuk do pimë duhan. Por pikërisht nesër, vendimi rrëzohet dhe dita vazhdon po njësoj deri në mbrëmje, kur bëhet betimi i radhës. I gjithë ky qark i mbyllur nuk është gjë tjetër veç se varësia që krijon nga kjo drogë e lehtë. Imagjinoni tani vendin ton. Përveç se duhani është vetvetiu vrasës, ai që ushqitet të rinjve tan është 10 fish i tillë, pasi është krejt jashtë çdo parametri. Ata që pinë duhan mund ta dinë ndryshimin e madh që ekziston nga një paketë që blihet në Shqipëri dhe një tjetër që blihet kudo në BE apo në Shtetet e Bashkuara apo në vende të tjera, ku ka kontroll. Gjithsesi kjo është një temë tjetër. Por mbetemi tek të rinjt. Si mund t'i bëjmë ata që të heqin dorë nga duhani? A e dini sa të rrallë janë 18 vjeçarët apo edhe më pak që nuk e pinë duhanin, sidomos në provincat dhe zonat rurale të Shqipërisë. Por edhe shembuj që u japim të rinjve në shtëpi dhe në shoqëri nuk janë fort të këshillueshëm. E vetmja gjë që sot lufton këtë hobi historik të rinjt, sipas meje janë vetëm palestrat. Sigurisht kushtojnë, por ama nga kjo anë janë luftëtare të forta. Kjo sepse mungojnë shkollat, mungon angazhimi, mungon tërheqja e vëmendjes, mungon pra drejtimi për të rinjt. Si ka mundësi që në vendet e BE-s të rinjt tërhiqen shumë më pak nga duhani, ndërsa këtu nuk sheh një tavolinë të rinj që të mos konsumojë duhan? Nëse e vutre për vendin ton, përdora fjalën tavolinë. Pra argëtimi i vetëm i rinisë shqiptare, preokupimi i vetëm janë tavolinat e lokaleve. Mund të më thoni çfarë tjetër ka? Ku është investuar tjetër për argëtimin apo tërheqjen e vëmendjes së të rinjve? Ku duhet të konkurrojnë ata? Qytetet tona janë aq të varfra në oferta, sa kënaqësia më e madhe të rinjve janë kufjet që vendosin në vesh për të ardhur keq. Sipas meje të rinj duhen intimiduar për nisjen e duhanit, jo nga frika, por nga neveria, siç e thanë dhe pak më sipër. Por jo vetëm. Edhe në shkolla duhen futur rregulla shumë herë më të rrepta dhe me tolerancë zero. Njëri që pi duhan është e sigurt që dua mësoj atë edhe të paktën 4 shokëve. Dhe pas 3 muajsh nga një, do të kemi 5 duhanpirës të moshës së re. Bëheni vetë llogarin dhe mos u çuditni pse sa herë shohim disa djem të rinj të ulur bashk, të gjithë pinë duhan. E gjitha nis nga ajo toleranca që tham pak më sipër. Sipas meje në këtë pikë, shkolla duhet të jetë si repart ushtarak. Nuk ka rëndësi nëse e kuptojnë apo jo të rinjt. E rëndësishme është që atyre po ju jepet një shans i mirë të mos bëhen të varur dhe të mos rrezikojnë shëndetin e tyre. Do ta besoni se sa dëm sjell duhanpirja në vendin ton nëse do të flisni me ndonjë mjek të urgjencës së kardiologjisë. Pacientët e zakonshëm tashmë nuk janë më mbi 60-70 vjeç, por nisin madje që pas të 30-tave. Ndonjëherë edhe më shpejt, kur përzihen edhe ca substanca të tjera,
kushërirat e forta të duhanit. Ridëgjojmë për pak. Sipas meje. Disfata e qartë. Plag që kulon. Mos më mbaj përdore, nëse dritat mi fik. Mos më hap derën, pas të cilës ka unë erë. Mos më shiko ëmbël, kur ithët më flet. Se syri ta do shikimin, por fjala zemrën vret. Ty të më lëngjen kujtimi i fëmiris, e di, por gjunjët e mi të përgjakur dot nuk i kujton. Më thua se jeta është e shkurtër, eja t'i knaqemi. E si mund të knaqem me diçka që kalon? Oh, ti mike e rejshme, mori prapa në kohë, e mos mu bëj plak që vazhdimisht kulon. Ne ishim vetëm ca vargje në historinë shekullore, që pas vargu të ardhshëm askush si kujton. Ti edhe aromën tënde, nga do që unë shkoj. Do të më mallëngjesh, të më vrasësh me kujtime. E ku mund të strehohem nga prekja jote e butë, dhe si flet me plot gabime të flak nga jeta ime. Të dua si ëndrën që me zgjimin harohesh. Mos të pafsha pran kur syt më mavjosen. Ah, pije hidhët që me mjaltin nga të rohesh. Mos qëndro në raftin e kujtimeve që palos. Sipas meje. U rikthyem sërish në emisioni Sipas meje këtu në Radio 1, ku po flasim sot për mënyrat si mund ta kufizojmë përdorimin e duhanit tek të rinjt, pas kërkesës nga një dëgjuese e jona, Silvana. Sipas meje ka ardhur koha në vendin tonë që të ketë më shumë lëvizje në luftën kundër duhanit dhe përdorimit të tij në shkolla. Fushata të tilla gati nuk ekzistojnë fare. Për shembull, një reklam goxha e mirë që mund t'i bëj adoleshentët të mendojnë 2 herë do të ishte vajza më e bukur e shkollës që thot në poster: nëse pi duhan, mos u afro tek unë. Sipas meje, kjo do bënte më shumë efekt, edhe se po të numëroje të rinjve gjithë që përmban një cigare. Gjithë helmet pra. Gjithsesi me që e përmendëm, le t'i numërojmë disa prej tyre. Po i them edhe për t'i bërë shefin vetes se nga çfarë kam shpëtuar trupin që kur kam lënë duhanin. Një cigare duhan përmban përveç të tjerave: arsenik, monoksid karboni, nikotin metilike, nitrof benzen, fenol, acid stearik, kadmium, aceton, formalin, etj. Përbërës vrasës që të gjithë. Imagjino se çfarë bëjnë kur janë edhe të përzier apo më keq kur janë të destinuar për tregun shqiptar, ku nuk ka as kontroll dhe asgjë tjetër. Dhe fatkeqësisht pirja e duhanit nuk ka shënuar asnjëherë rënje në vendin tonë. Ata që e lën duhanin e vendosin vetë, shumica të detyruar. Ndërhyrjet e jashtme, këshilla dhe propaganda gati nuk ekzistojnë fare. Megjithatë, nderuara dëgjuese, sipas meje, nuk duhet të presim shumë nga të tjerët, sidomos në këtë vend. Llogarit duhet të nisim t'i bëjmë me veten tonë, me familjen tonë, me shoqërinë, natyrën dhe Zotin. Besoj kjo është e mjaftueshme si fillim. Sipas meje.